Përshëndetje të dashur miqtë dhe mirëseardhët. Përsëri jemi sot së bashku edhe për një tjetër ide për një drekë te të shpejtë dhe të lehtë, shumë e shijshme dhe tamam tani për sezonën. Do përgatisim makarona. E di që shumë nga ju kanë të preferuarat, po ashtu edhe në familjen time. Është një pjatë e preferuar. Vazhdojmë tani që makaronat t'i shtojmë një tepsi më të thellë. Nuk do i zihen fare. Do i përdorim kështu të paziera. Dhe në total un po përdor 500 gram makarona. Mund të përdorni nga cili lloj që ju keni dëshirë. Tani në sezon kemi dhe spinaqin e freskët dhe mënyra më e mirë për t'i detyruar fëmijët që ta han spinaqin është në këtë recetë. Vazhdojmë tani e grim në copët e imta, fillimisht e kam larë mirë dhe un po përdor 300 gram spinaq. Tani makarona të largojmë njëherë anësh, vazhdojmë të përgatisim salcën me të cilën do i mbulojmë përmbi. Në një inë më të thellë, spari do shtojmë 4 vezë të pluta. Te vezët do shtojmë 300 ml qumësht, qumështi është i ftoft. Përzijem njëherë mirë, vetëm vezët dhe qumështin që të bëhem bashkë. 100 ml vaj, ose do e matni në gota të qajit, një gotë qaj me vaj. Do përdorim 1 liter jogurt. Pra jogurti është diçka si dhalt, por pak më e trash. 1 liter total për salcën do kemi nevoj, pasi kemi sasi të mjaftueshme të makaronave. Qopse nuk keni jogurt, atëherë do e merë një kusin, do e tretni pak me uj dhe do e bani kështon në form të jogurtit. Shtojmë 2 luk kafe ose 1 luk gjelle kryp. Vazhdojmë përzije që të gjithë përbërësit që kemi shtuar mbrinda të bëhem bashkë. Po të eshtët mbrinda mund të shtoni edhe djodhë, por unë nuk do shtoj, do i bëjë kështu, vetëm në spinaq. Tani këtu të salca, vazhdojmë shtojmë spinaqin e coptuar në copza më të imta. Mund të shtoni sa të doni, po të eshtët më tipër, shtoni më tipër, por unë mendoj se 300 gram është mjaftueshëm. Tani do përzijem që i tërë spinaqi të bëhet bashkë me salcën dhe vazhdojmë tani këtë përzirje e shtojmë brenda të makaronat. Dhe tani tërë salcën që pregatitëm, vazhdojmë e shtojmë brenda në tepsi të makaronat. Dhe kështu duken, pasi i kam përzijer pak me një luk, vazhdojmë tani mbulojmë. Për t'imbuluar, letrën për pjekje e kam lagur, mjaftueshëm me ujë, që do shërbej si avull dhe do imbroj makaronat që mos të fahen gjatë zierjes, por sigurohuni që qoshet të mbyllën e kështu në këtë mënyrë. Vazhdojmë tani dhe i fusim në furë të nxehtë, fura është nxehtë në 250 gradë dhe do lojmë brenda për 25 deri në 30 minuta, derisa të zihen mirë dhe i largojmë nga fura. Pas 25 minutave në furë, tani do largojmë letrën për pjekje nga makaronat. Për mbi makaronave, unë do shtoj shumë pak djath kashkaval të bërnërinde, dikon 50 gram, thjesht për t'ja shtuar shijen edhe pak, për t'i bërë edhe më të mira, dhe i rikthejmë në furë, vetëm edhe për 5 minuta tjera, derisa të shkrihet kashkavali. Tani në këto momente, makaronat janë gati, kam larguar nga fura, por për para se t'i servoj, do i le që të ftofen ndikon 5 deri në 10 minuta. Po dashët, përmbi mund t'i dekoroni me çfarë të doni, t'i lini kështu si janë, unë do bëj nga pak vija me ketchup. Shtojmë edhe nga pak majonez, unë dhe e bëjt diçka si në form të kekut ose tortës, të duket ma e bukur për fëmijet. Nga një uli, të vënoj këtu në mes të se cilës, me pak oregano, do përfundoj me dekorimin, dhe vazhdojmë tani edhe i servojmë.